Rikthehemi sërish në Real Story. Uaj pse po qeshim. Po qeshim pak se ndërkohë që regjia jepte alarmin për të futur në transmetim, kryeministri ishte zhdukur dhe mua më desh të bërtisja Rama Hajde. Sot Vasjari, një reflektimi juaj për qëndrimin e kryeministrit edhe tani në fund të kësaj temi faze. Kur jemi shumë afër 30 qershorit, le të themi duhet të përshëndetur deklarata e zotit Basha pak minuta më parë. Po çfarë tha? I cili ju a lexoj unë, i cili nëse kam vënë ta lexone, ju ftoj të gjithë të mos bien prej provokimeve të Edi Ramës sepse dhuna është akti i fundit për zgjatjen e jetës tipike. Më rebëj unë dhunën. Pra, po të ketë dhunë, ju zjatët juve jetë a politikë. Po që gjyqe e kuptoj. Da ju fëtoj gjithë mos bijem prej provokimeve të Edi Ramës, refuzojnë Edi Ramën, braktisin Edi Ramën, mos ju përkullin presionit ti për të dalin votime farës, pra bojkotoni votimin, denoncojnë çdo gjë që regjimi ti bënd, presionit dhumën, falsifikimin, mashtrimin, me në gjitha të letimi bashkë në 30 qershor duke ngritur zërin si qytetar të denjë europian. Ne jemi shumica, ne jemi forca. Çfarë zëri do ngrenë 30 qershor këtë shi? Po pse do e ndalosh, sheshe edhe protestore? Jo, prap, çfarë sheshe? Jo, çfarë sheshe? Cilat sheshe? 30 qershori është ditë zgjedhjesh. Çfarë sheshe do mblidhet këy? Prap gjua e dyfisht. Të qëndrojmë bashkë në 30 qershor të ngrenë zërin. Çfarë zëri do ngrenë? Ku do ngrenë zërin? 30 qershori është ditë zgjedhjesh. Do më thëmë prap mblidh turma edhe bëj zhurë. Së subjekt elektoral, nuk ka lidhje, nuk ka lidhje, farë, jo është e palishme, nuk mund të bësh tubime në ditë zgjedhjesh. Asë një loj tubime politikë në ditë zgjedhjesh nuk lejohet. Pra ju nuk do të lejoni tubime? Po jo më dhe se nuk është pojnë do lejohet, do lejohet unë, po flasë, prap është i dyfisht, prap është hipokrit, prap hedh gurin e fshet dorën, prap kërkon budallëj si ata ose fanatik ose njerëz sinqer që skuptojnë çfarë bëjnë si ata dvaudejë, si tani janë mbrapa hekurëve, kush e di sa do rrin mbrapa hekurëve, edhe kur dalin nga mbrapa hekurëve do mbeten këtu brenda, se nuk kanë për dalje shtetit. Dhe vazhdon, mi do ta shikojmë atë. Vazhdon edhe prap nuk heq dorë, nuk heq dorë. Prap si skuth vazhdon të rëqëndrojmë bashkë, nga qarë zërit nga rrimë në shpi aty, edhe mos i merë njerëzit në qafë, se ti në shpi do rrishë gjithsesi, po të rrinë në për shpi, a zdo në shkojnë votojnë, është në drejtë në tyre, komplet. Prapë vazhdo në të kërkoj koka turku, prapë vazhdo në të kërkoj mishë për top, e bën Edi Rama, e bëka mund dhunën. Suli Sandër Leshi, policin, kundër policisë. Ishte plani Sandër Leshi në vaunë e dejes. Po me këtë talet kërë, kujtja të regonë këtë? Prapë, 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 ja, kjo është fatkeqësia e Partisë Demokratike, prandaj është katandistu Partia Demokratike, se ka një person në krye që nuk shef më larkë se hunda vetë. Vasjari, një reflektimi juaj për retorikën e kryeministrit në këto gati 60 minuta? Unë do vjoj të jem në njëtën linje, logika njëtën linje arsyetimi, si qisha në fazën e parë. Ma dje edhe po e thelloj pak. Më duket sikur jemi në një teatr absurd. Gjithçka më kujton dramat e Ioneskos, e kryeministit duhet t'i di me siguri. Është një teatr absurd i gjithë, është për shembull. Është teatr absurd që kryeministri e ndërton gjithë fushatën kundër një kundështari me cilin nuk do ndeshet. Absurdi madh. Nga fillimi deri në fund, merret me Luzim Bashën, se ke kundështar, ç'merresh me atë? Pse kush e ka kërcënuar, kush e ka kërcënuar për ditë Shqipërinë dhe shqiptarët që do bëhet nami, do digje, do bëhet kush? Unë? Superioriteti pushtetit është superioriteti që të reflektuar që në ligjërim. Nuk kemi kundështar në zgjedhje, por jemi i kemi përballë kundërshtarët e zgjedhjeve. Kjo është shumë më rëndë, shumë më skandaloze se sa kundërshtarët në zgjedhje janë okay. Në zgjedhje nuk keni kundërshtar, nuk keni pse merrni. Por po tisha, jo më, janë kundërshtarët e zgjedhjeve. E di ku është problemi. Është më keq. Nuk është ai problem. Problemi është ju mund të merreshit, është totalisht absurd. Ju mund të merreshit për shkakun me alternativat tuaja, me çfarë keni bërë? Me çfarë keni bërë? Me cilat alternativat? Me alternativat e pushtetit, të cilat nuk janë të mrekullueshme. Mund thoshit çfarë keni bërë? Kusë keni bërë asë gjë? Ja, guhi. Në regullë po... Edhe në Vlora. Po një është ty. A, një është ty. Pjesë të pukë. Pjesë të tjetër Shqipërisë. Ke qënë pukë. Shko shiko pukën. Është absurd, është një teatr absurd, për shumull, që kryetari opozitës, nga fillimi deri në fund, fletë për shtetës drejtës, dhe thotë që ne nuk futemi në zgjedhje, thotë në qofë se nuk burgosen,
Shikon, ndiqin ligjërimin, ë. Në qoftë se nuk burgosen ata që bëjnë korrupsion, që vjedhin, që vrasin. Flet orë ças për shtetës drejtës. Është absurd për shembull. Presidenti i Republikës i cili si çfarë bën? Shfuqizon një dekret për një palë zgjedhje se një palë nuk futet dhe dekreton një datë tjetër duke ditur që një palë nuk futet prapë. Edhe thot nuk më intereson fare futet apo futet. Nga do ta kthesh? Është një teatr absurd, është një teatr absurd. Vetë futet. Që na ka vënë poshtë, që na ka vënë poshtë dhe unë nuk e di se si do dalim. Sepse jam dakord me zonë me shumë sukses. Që thot që okay, në datën 30 fitoi rregulli, po patjetër fitoi rregulli, fitoi forca, po patjetër edhe forca, madje fitoi edhe shteti, po nuk thua dot që fitoi demokracia. Edhe demokracia, patjetër se ishte kërcënim i madh. Në asnjë fragment demokracia mbi të gjitha është pluralizëm dhe nuk ka fituar. Nuk ka rëndësi keni ju fajin apo ata. Në këtë kuptim jam dakord. Në pjesën e parë ne kemi dështuar totalisht dhe unë kuptoj shumë mirë ju kur thoni zotëri dashur, nuk ju penguam ne ju që të vini të zgjedhë, jam dakord me ju. Po kjo në fakt është një retorik e cila duhet t'i adresohet Lulzim Bashës, jo elektoratit djathtë, sepse e drejta e votës është një formulim që i adresohet institucioneve publike. Njerëzit duan të votojnë. Dhe kjo është një marrëdhënie mes atyre dhe jush. Dhe ju, a jeni të sigurt që bëhet gjithçka që ata të mund votonin? Unë dyshoj që jo. Kishit instrumenta. Nuk ka rëndësi. Unë vjoj të jemi bindur. Akti 16 shkurtit vion të ngelet sot e do të ngelet jetë e mot një porkeri demokratike. Kush është 16 shkurtit? Ata që djegin mandatet, aha, është një akt. Apo aty ka filluar? Aty ka filluar rrokopuja. Okej, pa në rregull. Çmenduri. Dakor, pra dakor, në rregull. Është një akt i cili është i patolerueshëm në çdo vështrim. Megjithatë, nuk mund të mohoni ju, sepse jeni njeriu më potent në këtë vend, që instrumentet për ta korrektuar demokracinë, sa i keni ju nuk i kanë tërët. Jam dakord me ju nëse më thoni, o zotëri dashur, ai më thot i këtij që di unë, jam dakord me këtë. Po s'është ske unë, nuk është ka unë personalisht. Në rregull, unë po marr, po sjell tu ato çfarë thotë kundërshtarët. Por në të gjitha rastet, unë personalisht nuk kam parë, mbase ju e keni bërë, po unë personalisht nuk kam parë që të kishte një ofertë, le ta quajmë, të ishte pak tunduese. Që ne në datën 30, e kupton, mos të bëheshim vendi më qesharak i kontinentit. Në datën 30, dhe ju jeni shumë takoj, unë jam i bindur që besoni si unë, data 30 është data ku ne siglojmë dështimin tonë si shoqëri. Data 30 jo, është një turp kombëtar. Më vjen keq tani, por shiko të lutem. Nuk mundet që të më rishkruash historitë e Edi Ramës që nuk puqet, ja u kam thënë edhe një herë, me atë të vitit 90. Edi Rama shkon në 30 qershor të vitit 2019, bën zgjedhje vetëm. Nuk ka, edhe një po them, nuk ka rëndësi nëse jeni ju përgjegjës apo është ai. Nuk ka rëndësi. Fakti është ky. Demokracia shqiptare ka shumë rëndësi kjo. Është okay. Faji është i ati. Jemi dakord, faji është i ati. Por ama një gjëngelet. Shqipëria e vitit 2019 është një demokraci absurde sigurisht, në të cilën shkon voton vetëm një parti. Ma thuaj, a është normale kjo? Jo. Sigurisht që nuk është normale. Sigurisht që normale. Jo, fare. Me një të është e turpshme. Ao. Patjetër. Okej, okay, e lëm këtë. Okej, okay, çfarë iku? Tani un kam i pyetë. Nuk kam pranuar asnjëherë stekën maksimaliste të opozitës. Nuk e kam pranuar asnjëherë që ti thuash ti kryeministit i këtij zotëri dashur, sepse un nuk dua të negocioj me ty. Dhe jam i bindur që do të triumfoj logjika edhe në atë anë të po i quajmë të barierës. Tani, me që sot ka ngelur 55 minuta. Mundet që ju sot t'i qonë një mesazh shpresë të paktën shoqërisë të rësinë e saj që ore, unë jam i gatshëm, po t'jetë e qartë, e kupton, që në datë një korik në të themi, orë zotëri, ka një shpresë në këtë vënd, pra mund normalizohet prapë se prapë, ishte një aksident i të mërshëm, por mund të fillojmë të korektohemi, të korrigjohemi dhe të futemi në binar normal. A mund të bëni ju sot, do më thë, një prononcim, aq sa i mund të lejohet, etj. Dhe thoni, zotërin dashur, në datë një korik, ka shanse që të filloj diçka e re. Unë jam i gatshëm të bëj këtë. Për shembull, çfarë ishte ajo një vijë që ecën para, tjetra mbrapa, diku bashkohen dhe ngel ia pas për shembull. Çfarë
Qa deshëto, apo t'eshtu talët atë? Nuk e besoj. Se ta detektojmë? Shiko, jam shumë dakord me qa u tha edhe... Pa tje, edhe e kam thënë në gjitha fjalimet e mija që këto zgjedhje janë anormale dhe nuk i bëjnë nder Shqipërisë. Nuk diskutohet që t'jenë zgjedhje ku një palë ka refuzuar të futet në zgjedhje. Por, nga ana tjetër, unë e kam parë këtë film, pra unë e kam bërë maksimumin tim duke dalë edhe nga vetja, pikërisht duke menduar këtë, që po flasim këtu, 2 vjetë për para, unë e kam bërë këtë, nuk është gjë që unë se kam bërë dhe nuk kam pas, si thush, treguar kapacitetin për të dalë edhe nga vetja, për të thëmë priti minutë, dakord, sepse nëse unë nuk do kisha bërë 2017-ën, marveshin, do kishim pas 120 deputet socialist në parlament me bekimin e shtetet bashkuarat bashkimin Europian që u dorzuan në fund fare, u dorzuan. Bashkimin Europian ju kujtohet bëri deklaratën. Zgjedhje lajëtimi futën në zgjedhje, sepse edhe Partitë Popullore bën një videokonferencë me grupin parlamentar të Partisë Demokratike. U përcnuan hapur. I than të gjitha që kishin për të thënë. Dhe përjashtim, po. Pan që s'kishte e mundur, than, s'kemi që bëjmë. Unë e bëra dhe ofrova një marrëveshje që duhet të ishte fillimi i një historie të re. Dhe Luzim Basha se ka kuptuar akoma që është i vetmi akt leadershipi politik që ka bërë, i vetmi. Në të gjitha tjerat është një menaxher taktik që nuk kupton, nuk shef fushën e lojës, nuk kupton çka vjen mbrapa, nuk shef kurrë një lëvizje më mbrapa. I vetmi moment, e bëri nga halli, nuk diskutohet, por është i vetmi. Dhe fakti që nuk eci në atë rrugë, tregon që atë nuk e ka bërë me vedije për një ruptur me të shkuar. Ne ka bërë për të kalu lumin. Dhe faktikisht, që në ndodhi, në basë të marrëveshje, hymë në një cikël të ri më të keqë. Pra ata në atë kohë këshin bojkotu parlamentin, ishin të qadra, thoshin një dhe të gjëra, i kërama, zbëjmë, këto që thoshte, bjerë doreqen me firmë në qadrë që të filloj muabetin dhe ndryshën s'ka biset me ty, nuk do lëmë zjedhë bëhen, mi po bëhen, tani shkuan më keqë, dojgjën mandatet, dhe djegja mandatet është një të shmënduri, nuk është, unë nuk e besoj akoma, sinqerisht unë nuk e besoj akoma, që ata, që të pak në Sali Berisha, që është i vetmi ndër ata, atje, që ka një stof prej lideri dhe që është lider, dhe që ka në gjithmonë një pamje strategjike të lojës, ta ketë besuar që do iki unë nga protestë. Nuk e besoj. Atëherë pse e bëjmë? Është një hallë më i madh. Nuk është çështja ti iki unë. Sa ta di shumë mirë me protestë, si do iki qeveria me të? Ti mund ta marrësh, ta djegësh fare kryeministrin. Mund ta djegësh parlamentin. Po si ikën? Se nuk është qeveria dhe parlamenti nuk janë godina. Dhe prandaj them që është më i madh halli se kaq. Është më keq gjëja, pra nuk ka lidhje kjo çaj ofron, çaj bën, çaj është më i madh, nuk ka lidhje as me përgjime, as me stërpërgjime, se një parti politike përgjimet i merr dhe i bën pjesë të betejës, i bën pjesë betejës, i bën pjesë argumentave, i bën pjesë të arsyeve pse duhet që të goditet kundërshtari dhe pse kundërshtari duhet refuzuar me votë. Nuk i merr përgjime dhe thotë po i nga zgjedhje. Pra, ka një gjë më të thellë kjo histori. Ata duhet pajtohen me faktin që nuk e ndalojnë dot drejtësinë. Nuk e ndalojnë dot dhe negociatat mund t'i pengojnë përkohësisht, por nuk i pengojnë dot për gjithmonë. Mund t'i pengojnë në tetor, por nuk i pengojnë dot vitin tjetër për shkak. Kështu që çështja është shumë e thjeshtë. Për mua personalisht, është pa diskutim, një proces zgjedhor ku ka vetëm një element pozitiv që është historik, që do të mësojnë të gjithë që kjo rrugë nuk të nxjerr askund dhe me këtë rrugë ti humb edhe kapacitetet tu negociuese. Një pyetje kam për negociatat. Se ju para dy, mos gaboj, para dy vitesh dekoru dy ambasador për hapjen e negociatave, hapjen e negociatave. Lekë sistem tjetër, lutem. Po tani jo, s'është sistem tjetër, sistem themelore. Ju keni hapur negociatat tani thonë do hapen tetor ose do hapen pas një viti. Është një temë tjetër. Kërkoj falje shqiptarëve për jo, nuk kam çfarë kërkoj falje, është temë tjetër kjo, është diskutim tjetër. Është manipulim teorik që keni bërë. Në vjet Këshilli Evropian ka thënë që negociatat do të hapen.
në qershor të këtij viti që jemi. E ka thënë Këshilli Evropian, nuk e kam thënë unë. Dhe ka qenë një betejë e madhe për atë deklaratë, sepse 3 orë përpara se të bëhej deklaratë në Këshillin e Ministrave nuk donin të bënin fare deklaratë. Ka qenë betejë, po them. Dhe teknikisht negociatat kanë filluar procesin, ka filluar Shqipëria procesin screening që fillon kur vendet hapin negociatat. Pra e kanë mbyllë një sy Bashkimi Evropian, ka thënë fillojnë procesin teknik, por politikisht poja nuk është dhënë e plotë dhe duhet të jepet në tetor. Kjo është tema. Okay, prandaj kam thënë që negociatat duhet hapen, sepse de facto procesi ka filluar. Ndërkohë që kjo që thot Arjani e ka përgjigjen te kapaciteti negocius i tyre. Nëse ata s'do kuptojnë çka kanë bërë dhe nuk do të futen në një narrativ të re, do të jetë tmerrësisht e vështirë për ta dhe e pamundur për mua dhe për ne që të ofrojmë një hapësirë. Por patjetër që mbas 30 qershorit është barre e madhe, është barre më e madhe për ne që të kemi akoma shumë barë në provës, si të thush, që të jemi më kreativ për të ofruar hapësira ku mund të ketë pika kontakti dhe ku mund të ketë pika bashkëpunimi. Për shembull. Tash të bëjmë se s'ka mbaruar zgjedhje, të dielën kemi zgjedhje. Ajo pra ajo, çfarë ishte ajo? Ajo e dy vijave, se si përgjigje. Të bëjmë zgjedhje dhe do varet shumë kjo thash nga e diela. Okej. Okay. Nëse ata të dielën vazhdojnë me këtë zëri i qendresës dhe këto marrëzit dhe deliret e infantile të lulit. Okej, okay, atë po. Do të jetë shumë e vështirë. Atë ta pranojmë ato dy. Unë i bëj një pyetje që bashkohen. Të dielën janë një sinjal. Të dielën harroje, shkon në plazh, lëri njerëz të tu të bëjnë, po nuk ka rëndësi më. Lëri njerëz të tu të bëjnë çfarë duan. Duan të shkojnë të votojnë, s'duan të shkojnë të votojnë, të mos votojnë. Çfarë të duan, harroje të dielën, se nëse të dielën do tentosh ta kthesh përsëri në një arsye për shqetësim për njerëzit që kanë të drejtën të shkojnë votojnë do ti, do të jetë shumë më e rëndë hëna dhe ajo që vjen brava. Harrohet të dielën do marrësh në qafë Partinë Demokratike. Jo, po ja, do të thon për ta bërë konkrete. Qafë mori, po do ta marrin lum. Për ta bërë konkrete. Konfigurimi mbas pasnet, pra mbas datës 30, por sistemi i tërësinë e tij është i qartë. Është nuk kaq diskutohet më. Ju gati i bëni obez në pushtetin tuaj dhe çështja është ne këtu tani jemi jashtë kultivuar dhe dim që anatomia e këtij sistemi nëse nuk ekuilibrohet është problematike. I vetmi moment ku mund të ekuilibrohet kjo, të paktën në vështrimin tim, është për të marrë në konsiderat segmentin nga data 30 qershor deri në vitin 2021. Është një kohë shumë e gjatë që demokracia të mbaj. Tani kjo si periudhë, sigurisht unë nuk pres dhe nuk jam aq i marrë sa të pres nga ju një përgjigje sot. Por, duke thonë që nga data 30 qershor deri në datën 21, mbi pesha nuk mund të përballohet nga ky sistem kaq i brisë sa jemi ne. A është një opsion? Po e marr teorik, nuk ju kërkoj një përgjigje. Teorik, a është një opsion që ne të kërkojmë ekuilibra që nuk e respektojnë datën 21, vitin 2021? A ka, jam dakord, varet se si do sillen, varet që do bëjnë datën 30, varet dinamika mbas gjykatës kushtetuese, çfarë do bëjmë me zotin Meta, çfarë do bëjmë me shumë gjëra tjera. Por flas mes kampit të majt dhe kampit djath, a ekziston mundësia që kjo periudhë nga këtu deri në vitin 2021 mos shikohet si një periudhë që fillon dhe mbaron atëre? Okej. Okay. Zgjedhjet janë në 2021-shin dhe periudha është e gjatë për ata që janë angazhuar në këtë revolucionin imaginar, por nëse ata do dizangazhohen totalisht nga kjo rrugë marrëzie, është shumë e shkurtër periudha, sepse do t'i duhet kohë të organizohen, të përgatiten etj. Dhe obezitetin në fjalë mund ta përdorin për argument, nëse ne, shiko, është shumë e thjeshtë, më shumë pushtet, më shumë përgjegjësi, nuk diskutohet.
Pra ju si gati ndani pushtet dhe, me ta zotëri. Dhe pushtetin e ndan populli me vot nuk e ndaj unë. Dhe ajo që ndan populli e ndan bashkë. Ajo që jo, ajo ishte për t'i dhënë mundësinë të gjithëve që kuadrin e një zgjidhje thot Ariani. Dhe me një opozicë nuk është parlament. Tash kuptoj çfarë po thua, por po t'ia përgjigjen kot tash më kërkon tash. Nuk pretendoj të di çfarë sepse nuk. Ajo që po them është kjo. Nuk është nata. Është kjo. Jo më, është kjo. Nuk është nata. Jo, jo, kjo mund të jetë sepse është natë parazitë. Skada 30 nëse ne 2 ditë para zgjedhjeve s'është ka vetëm mirë do bëj, vetëm do shfryje. Nëse ne do të nuk do dim të administrojmë këtë përgjegjësi të madhe, do të jetë një plus për ata. Dhe ata duhet kapitalizojnë mbi mangësitë, mbi defektet, mbi kusuret tona. Po ata nuk kanë kapacitete kapitalizuese se s'kan parti fare, ata s'kan gjë, s'kan parti, ma ata janë një parti njerëzish rrogtarësh. Sot janë një parti rrogtarësh dhe votuesit e tyre që janë elektorati, nuk mund do të angazhohen me ato kapacitete që të përmbysin raportet në Partinë Socialiste në këto kushte. Është e pamundur. Shikoni 2017, shikoni sot që flasim gjithë anketimet, shikoni çka ka ndodhur nga momenti i marsit kur ata patën një rritje relative si PD, sepse ky ju ofroi detin që u bëkos, iluzionin. Dhe shikoni çka ka ndodhur, kur ka filluar dhuna, ata kanë rënë, sot ata janë më keq se në qershorin e 2017-s. Dhe ne jemi më mirë për shkak se ata janë më keq, kurse rezultati jon është më i lartë sot për shkak se rënja e tyre është më e madhe. Ne kemi ruajtur pozicionin tonë. Megjithatë, zoti kryeministër, ka një, më falë Elan, vetëm një gjë të vogël fare. Megjithatë, zoti kryeministër, ka një gjë racionale në atë që thot Vasiari, që do të thot, nuk mund të durohet kaq gjatë në kohë. Një zhbalancim, lutem fal. Më fal pra. Një zhbalancim. Ka zhbalancim i skajshëm në përfaqësimin institucione. Po është pra, sepse ajo parti në rastin më të keq është e dyta parti politike e Shqipërisë që ka një numër votuesish as pak indiferent, që ka një mbështetje popullore pavarësisht nga leadershipet, të mirat, këqija, dikush është udhëheqës, dikush nuk është etj etj. Unë ndaj analizën që ju i bëni figurave të tyre kryesore, që nga Berisha deri Basha. Problemi është që juve ato obezitetin që thot Ariani do të vijoni ta vuani sepse tani jeni vitin e 6 të qeverisë. Merrni edhe 61 bashki. Nuk kanë cifar. Do ishni dhe Ilir Medën, lutem. Do ishni dhe Ilir Medën, do merrni edhe një president dikur rrugës, siç thoni apo jo. Se ju do ta zgjidhni. Do ketë president socialist besoj apo jo. Nëse lejon gjykata kështu. Do ketë president socialist apo? A shumë mirë doli lajmi sipas ka president socialist. Jo, gjithsesi. Jo, më nuk e po. Gjithsesi. Pse do ketë president socialist? Ju e pranoni që me Balla ka thon në këtë emision që e presidenti i rashëm do jetë një socialist. Okej, okay, ka qenë para... Jo, ka sens të thua, dhe kuftonë. Se në fakt nuk e një president socialist nga Recep Mejdani, kjo është vërtet, por në kushtet e reja, kur pushtetet janë të këta... Nuk kemi aty akoma, se kemi akoma... Pra ka reflektim nga ju dhe kjo pikë. Kemi akoma nuk s'ka reflektim fare, po pyta, se me gjithë se... Babaxhika, në ta ishni pra. Edha Skënderi këtë si një gjë që undodhi sot. Edhe pyta, përse dhe president socialist? 100 e sa vende në parlament që normalisht ju janë gjithë ato tuaja. Megjithatë është një pushtet shumë i madh. Me ikjen e opozitës, po them zyrtare, lista e parë, me listën e dytë. Por s'ka opozitë zyrtare. Ajo opozitë zyrtare është ajo që është në parlament. Kjo është opozitë në rrugë. Lista e parë thash. Kjo është e dyta. Këto janë rezervat. Gjithë ky pushtet, më fal, ky quhet implodim në një moment caktuar, jo eksplodim, sepse realisht është një peshë, është një peshë, është rrezik për herën e diskale, ëh. Them diçka. Herën e diskale dhe rënd. Po, dakord. Them diçka tjetër. E di si është puna në nivelin bashkiak. Ne kemi treguar që qeverisim shumë më mirë se ata. Nuk e këtu s'ka nevojë të diskutojmë fare. Shif qytetet tona, shif qytetet. Dhe në nivelin bashkiak do të jetë vlerë shtuar që do të drejtojmë ne. Unë po e them kaq sot, mbani mend Shkodrën sot, edhe do flasim bashkë mbas 4 vjetësh si do jetë Shkodra e drejtuar nga Valdrin Pietri. Dhe mbani mend, është shumë e thjeshtë. Në nivel politik, një minutë të mbaroj. Në nivel bashkë, në nivel politik shikoj, ne kemi ardhur dall 30 vjet me duke mësuar hilet para rregullave,
duke i bërë hile vetes dhe njëri tjetrit në dëm të rregullave, duke bërë lloj-lloj zgjidhjesh ad hoc. Hajde ta zgjidhim, ta kalojmë, ta shtisë dhe asnjëherë nuk kemi përballur, nuk kemi lënë të keqen të shkojë deri në fund dhe e keqja na ka vënë poshtë shpesh herë në emër të të mirës. Tash kjo e keqe duhet të shkojë deri në fund dhe duhet të shkulet mirë e mirë dhe ky bësim i madh historik duhet të përvetësohet nga të gjithë dhe mos ketë ky teatri absurd që thot Ariani, nuk mund të përsëritet më, se kemi hyrë në një absurditet që dhe njerëz normal flasin në mënyra normale, jo pozitiv dhe bëjnë një gjagjës. Po si mund të bëhen zgjedhjet kështu se është bonizëm? Po si mund të hym? Gjithë kjo vjen nga fakti që ne kemi bashkëtuar gjithmonë me hilen para rregullit. Është koha për të thënë më vëlla, këto janë rregulla. Hilja është rregulli i tij. Megjithëse Lela. Zotë kryeminist, shkon biseda përfundon e lidhur tek huri, jo, tek një huri i shtrembur për mua që është fajin e ka opozita. Tani në këtë rast është një pandëshmëri që u është bërë juve. Këtë rast në të gjitha rastet në Shqipëri ka një mani për t'ja hedhë fajin. Po ne kur ishim në opozitë thoshim fajin e Kazaliu. Jo, e kam fjalën, nuk e kam fjalën vetëm tek politikanët mes veti, po e kam fjalën edhe tek okay, e kam fjalën edhe tek analistët. Tek ka një, nuk e di, ka një prirje të shoqërisë të gabuar për mua, e reflektoni edhe ju. Por ama ju jeni edhe dëmtuar prej sa ju keni qenë opozitë. I mbani mend logorenë njerëzve që thonin fajin e ka Rama, opozita është e keqe. Është kundër në gjithë botën, në vende që janë të shëndoshura demokratikisht, thuhet që fajin e ka qeveria. Kërkohet me u gjet faj tek qeveria. Ne po diskutojmë këtu prej 2 orësh dhe më shumë kemi folur me kryeministën e vendit. Falë ke gabim. Shikoj. Patjetër, më lart ta kem gabim. Lutem po më lart përfundoj. Në Francë, lejo ta mbaroj. Gabimin e tuneli ujtë fëtë. Në Francë nuk thuet fajn e ka kytë, njëra palë thot fajn e ka kytë, në Britani nuk thuet fajn e ka qeveria, thuet dhe fajn e ka opozita, ku do mbaret se në qa pozicioni e, këshu që? Unë mendoj që edhe juve ju është hyrë në hak kur keni qenë në opozitë, sa më takon mua, dhe më duket e pa drejt në atë kohë, dhe më duket e pa drejt dhe në këtë kohë. E lam dhe këtë. Nuk krasë kohë dhe opozita e këtë. E lam dhe këtë. Jeni një politikan... Të marëzis se ka bërë as opozita jonë, as opozita e PD-së për para, as një opozit tjetë. Këtë çmenduri e ka bërë vetëm Haxhi Qamili. Jeni shkuar dhe ju deri te pragu i çmendurisë, zotë Rama. Dhe jeni... Ku të pragu? Çadra, prap kutit largohu, mund të bojkotoj zgjedhjet. Në rregull, keni shkuar dhe ju deri aty, nuk është se jeni, nuk është se distanca juaj prej këtyre çmendurive është e madhe sa nuk mund të imagjinojmë. Ke shkuar deri te pragu dhe nuk je hedhur dhe të hidhesh, janë dy gjëra ndryshme. Zoti Rama, për mua jeni një politikan transgresiv që se keni problem ta përmendni litarin në shtëpinë e të varurit. Dhe ja një rast litari dhe të varurish në shtëpi. Rreth e qark në Shqipërinë në mitingjet tuaja elektorale, të çuditshme se nuk e di se më kë e keni me kundërshtarët e zgjedhjeve. Me datën 30. Me kundërshtarët e zgjedhjeve. Thoni keni përmendur shpesh që do ju heqim vizat, mos bëni rrëmuja nëpër me datë 30, se do ju heqim vizat. Dhe litari, di cili është vendimi i parlamentit holandez i transferuar më pasaj në qeverinë holandeze që ka kërkuar heqjet vizave edhe në komision, heqjet vizave për shqiptarët, edhe dështimi juaj për herë tretë për ta marrë integrimin, që është një lloj vize. Nuk është vize hequr, po vizë e dhënë, vize hapur. Dhe përmbi këto, po themi, përmbi këto... Kur ndodhi dështimi për herë tretë? Kënd sa i si numëron sot? Është hera e tretë, zotë. Nëse po i kthehem asaj ta gronin, nëse e quajmë sukses herën e shkuar që that e keni marrë dhe dekoruat disa. Kjo është e treta, ky tetor. Nga e para ke shkëmbë. Nuk është e treta. Nuk është, është e dyta. Kush është e treta? Tetori. Jo, nuk i japim negociatat. Është hera e treta apo jo? Po kjo është e treta që ndodhi tani në Qershor apo jo? Jo, s'ka ndodhur në Qershor. Është hera e tretë që thuhet po, më pak ndodhi. Po mirë, më në Qershor s'ka ndodhur. Era e tretë që ne jemi te dera. Jo, fare. S'është vërtet. Nuk është vërtet. Tani rritë vizat se kisha argumentin e nuk është vërtet po. Jo, grumbullimi gjithë këtij transgresioni që jeni kryeministri i një vendi që e morët me viza me antarësim NATO, e morët me një farë, po themi, shëndeti sa i takon.
sa i takon integrimit. Po. Kur u bë Shqipëria kandidat për Bashkimin Evropian? E mbam? Check, ja, ja një. Jo, gjë e vogël, mund të thënë. Okej. Tani, mua më duket tek ajo që tha Vasjari, tek teatri absurd që ju shkoni në gjithë të tollovi, në këtë gjendje jo të mirë, po themi, ju thoni shqiptarëve që do ju heqë edhe një vizë tjetër. Jo shqiptarëve, pra, jo shqiptarëve. Kriminelëve të zgjedhë. Jo. Shqiptar janë edhe ata. Kriminelëve të zgjedhë. Unë nuk i them popullit do heqë kriminelët e zgjedhëve okay. dhe shikoj. E mora përgjigjen për këtë. Unë po them që më lejo po them që nuk kam për të dalë më për shumë vjet jashtë ata të vaudejës që janë brenda. Kaj për them. Dhe kushdo që do shkoj brenda dhe nga ata që janë brenda do të ndëshkohen natyrisht, se diçku dikush mund të dalë pa fajshëm, po ata që do të ndëshkohen si kriminalë zgjedhësh nuk kanë për të dalë nga kufiri as në Malzi. Lëre më pastaj të shkojnë në Itali, në Greqi. Për sa i përket keni gjithë pushtetit. Për sa i përket vizave, më fal të them diçka, për sa i përket që kam një informacion. Kërkesa e Hollandës është politike. Është politike. Nuk ka lidhje fare me arsye objektive. Është politike. Ata edhe atje bëhet politik. Shqiptarët i kanë vënë shënjestër, edhe i bien sepse është një mundësi për të anat e buar në funksion të marrjes votave ku diun. Ajo kërkesë trajtohet nga komisioni. Komisioni ka kritere objektive, nuk merret me politik, merret me kritere objektive. Dhe rekomandimi pozitiv i komisionit pa kushte për hapjen e negociatave do të thotë që ne kemi bërë detyrat e shtëpisë. Pastaj se çohet një vend apo një vend tjetër për arsye politike të vetat, legjitime, ata janë ata që vendosin, si jemi ne, kjo është temë tjetër, kjo nuk varet nga ne. Dhe heqja e vizave ose vrivënia e vizave nuk varet fare nga Holanda se çfarë thot Holanda, po varet nga komisioni. Dhe vendimi i komisionit do të na tregojë edhe një herë tjetër që është mirë mos bëjmë ne këtu, jo ju po, flasë për partit, mos bëjmë ne këtu mishmash popullin me gjinjeshtra, sepse vërteta është ndryshe. Ja, do vi vendimin. Ja, pastaj. Sa të lutem. Zoti kryeministër, nuk vendosen viza për shqiptarët. Keni tagrin, e keni tagrin e asaj që thatë për ta vadejsit që s'do i nilin të dalin Malzi etj etj. Ata që do dënohen? Po. Morë, kudo që djenë, kush do dënohet për krimin elektorale dhe këtë duhet ta përqafoj edhe Partia Demokratike. Kam një pyetje. Pa tjetër. Pse nuk u treguat sa do pak brutal, në një mas të ngjashme të brutalitetit, jo vetëm me Zef Hilën që e shkarkuat, pse s'u treguat, do me pse s'kërkuat përgjeshmëri edhe tek ta që ishin tek disa prej tyre që ishin tek përgjimet, pse shkarkuat njëri prej tyre. Po sepse këta janë, zoti Rama, ju thoni që janë pengues të zgjedhjeve, ato që do futu në KZZ, edhe ata janë pengues të zgjedhjeve në të kuar. Ata që do të dënohet me vendim gjykate. Po kush e mori këtë vendim gjykate që e shkarkuat Zef Hilën, i cili nuk e pranoj fajn të pakën në gjykatën e opinionit publik. Ka kompetencë. Vendos, po, është shkarkuar për faktin, Zoti Rama ka kompetencë edhe me këtë vetë, edhe më shumë me një prej katë dosjes durrës të së të Dibrës. Ja pra, van gjush dakon se ke kandidat. Apo jo. A është ky edhe nuk e di, a është ky arsye? Le të na edhe po dakor, me ka pranuar kryeministin në intervistën e parshme, edhe për këtë arsye van gjush dakon nuk është kandidat. Edhe për këtë arsye. Jo, mos e ndryshoj. Van gjush dakon ka ardhur tek unë dhe ka thënë, unë s'dua të merrem më me këtë punë, se nuk e duroj dot më këtë baltë dhe këtë gjithë jarg për gjëra që s'kan lidhje me mua, kaq. I përëm regu, pasjari, dhe të njësër. Unë po imaginoj e, zotin këtoj, tako ta ke thënë pikrish kështu, zotit Ramës. Po, kështu dhe më shumë se kaq, po, unë e kuptoj, po ato janë si ato telefonatat që s'kur dalin thë, ua, si e pas ka thënë, nga thënë shumë më tepër se kaq. E kuptoj shumë. Me shumë sinqeritet dhe me shumë mirë kuptim. Në fakt, shqetësimin e zotit kryeministër për ato se çfarë mund prodhoi data 30, pa lidhur me individët cilët mund shkaktojnë probleme me kutit, me qendra zgjedhore, etjere, etjere. Por, kam përshtypjen që është, ose nuk është respektuar një parimi proporcionaliteti, zoti kryeministër, unë mendoj modestisht që ashpërsimi i kodit penal, megjithëse është një shqetësim real i juaj, ndonëse ne kemi masa plot në kodin penal, por ashpërsimi që ju
keni vendosur në, në kodin penal, kam përshtypjen modestisht, ju them që ka probleme, do ketë probleme, ka probleme për mua. E dhe njeriu. Ja se paku 4 dispozitat kushtetutës që hynë konflikt, është neni 2 protokollit 4 shtesë që është ka jurisprudencë gjykata europiane, ma djetë viti 2017, e tjetë tjerë. Pa them që shqecimi ju e ishte real, është shqecimi edhe për mua, edhe për mua. Por, flasë kërcënimi përmes ashpërsimi, përmes një masë e tilë ekstreme, unë besoj që në një tarme, nëse goditet, do kryej probleme. Unë nuk e lidhë me atë, në fakt. Ajo është një masë që do diskutohet, ne do të jemi detyruar të diskutojmë edhe me partnerët. Unë e lidh me partnerët. Do me thënë, në sistemin e hyrje daljeve në Bashkimin Europian, ka një flagging system që në qofse ti je në një list kriminelësh nga vendi origjinës, ti nuk futesh dot, ik në check-in atje, të del ajo, ktheu të mbrapa. Kupton? Kështu që kjo është e rregullt, por jo, isha duke thënë kaq, pastaj. E kuptoj, ajo kurse atë dispozitë do të diskutojmë edhe me, do të themi drejt fundit sa pjesë. Drejt fundit që jo, kemi edhe një pjesë tjetër, po. A dakord apo më atë. Jo, duhet të them këtë që domini mua tiki. Jo, rritet. Jo, se kemi pjesë të jo se vërtet. Jo, do rrisë pak. Jam pak i lodhur, pak fare. Ja po mbaroj atë. Jo se kam po thash pjesë tretë tash mos. Jo, ideja është kjo që do të ndonte muzikë vetë pak sa i lodhur. 30 qershori për mua, se ne po vëmë një bisedë normale, por fakt situata është anormale dhe për mua është një mazokizëm i kësaj majorancë 30 qershori është një Frankenstein, një shëmti demokratike. Është ju do ju shënohet CV sigurisht nuk marr përsi përsi do t'ju arregulloj CV-n historia, por kësa është nuk jam kaq megaloman, por do ju shënohet disisht një ditë gjatë momentet më të lutem ta mbaroj. Ne jemi në Vlorë. Jemi në Vlorë dhe këtu është shpall pavarësia, është shteti ka lindur si principat, ju e dini, pra monarki. Mas 107 vitesh i bie që prapë po shkon drejt monarkisë, megjithëse ju keni kontezë me kujtim gjuzit, po në të mallnim mbas se do t'ju krasim ju pas një jave. Edhe un kam një problem profesional. Nalt gjatësi. Nalt mallni, kam frikë se po shkojmë, un kam një problem etik, megjithëse me modesti merrem, shkruaj dhe flasa sa mundem dhe sa di, jo shpesh pëlqehem, mund kontestohem, po kam frikë që në këtë gjendje që po shkojmë do jemi thjesht fasada demokratike, ne analistët, gazetarët e kësaj qeverie, do jemi konkubinat e një regjimi që po lind. Po ishin dorë dhe ju lejeni këtu. Mbase ndoshta ta lëm të rrezot vet. E rëndësishme është ikim publicitet. Rikthehemi pas pak pjesën e fundit të Real Story të kësaj maratone gjatë elektorale nga Vlora me kryeministin e vendit. Natyrisht flasim Jo, sot pyesim pak me. Mos i rri. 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 Rri.